Dy librat më të fundit të Preç Zogajt ishin teme një bashkëbisedimi mes autorësh e krijuesish në Lezhë. Klubi Letrar Ndosgjetja në vazhdim të aktiviteteve letrare ka organizuar këtë aktivitet në nder të poetit, duke vlerësuar dy libra që I shtojnë vlerat letërsisë son, jo vetëm në rang qarku, por në rang kombëtar. Më tepër rreth këtij aktiviteti u shpreh vetë Zogaj, I cili vlerësoi krijuesit e Lezhës, ndërsa tha se ndihet mirë kurdo herë që është në mesin e tyre. Klubi Letrar Ndosgjetja, që është një klub shumë I njohur tashmë në Lezhë, ka organizuar një bashkëbisedim për dy librat e mi të fundit, për librin me poezi Një e tretë dashuria dhe një novel me titullin Bija e vjetër në Nësre. Është në vazhdim në veprimtarive që organizon ky klub, po për mua është kënaqësi e veçantë sepse jam kam dalë nga si thosh nga kjo shoqëri letrare, që është shoqëria letrare e Lezhës, jam shumë I lidhur me krijuesit e rinj të Lezhës, dhe jo vetëm të rinj. Sikurse edhe me lexuesit lezhjan. Është gjithmonë një rast për të biseduar për letërsinë, për të takuar. Është një emocion gjithashtu për mua. Krijuesit të lezhjan patën mundësinë të japin mendimet e tyre rreth këtyre dy botimeve, duke vlerësuar kështu punën dhe krijimtarinë e palodhur të Preç Zogajt.